Luiz Ejlli në heshtje bën prova duke kënduar këngën kushtuar Kiara Titos për Shen Valentinin dhe qënka kaq e bukur. Këtë ditë izolimi në shtëpinë Big Brother VIP Albania në Burg Brother VIP sigurisht i kam edhe një të mirë. Çdo e keqe e ka një të mirë. Kjo për faktin e vetëm ka ndihmuar Luizin që të largohet pak nga Kiara dhe të ketë mundësinë për të realizuar edhe një Shen Valentin special për të, sepse ai po përgatit një këngë të kushtuar Kiara Titos dhe historisë të tyre të dashurisë. Madje ai bën prova në heshtje, por kamerat e Big Brother VIP Albania e kanë dëgjuar muzikën e tij dhe është vërtet shumë e bukur.